Solidaritet dhe ndihma për Turqinë dhe Sirinë në këto momente të vështira, të prekura nga një tërmet katastrofik, që u ka marrë jetën mijëra personave dhe rënoi me mijëra banesa. Krahas mesazheve ngushëlluese, liderë europian janë shprehur se po dërgojnë ndihma për Turqinë. Presidenti Erdogan ka bërë me dije se kanë pranuar ndihma nga 45 shtete të botës. Shtetet e Bashkuara janë thellësisht të shqetësuara nga raportet e katastrofës, u shpreh këshilltari amerikan për sigurinë kombëtare Jake Sullivan. Presidenti SBA Joe Biden urdhëroi agjencinë ndërkombëtare të zhvillimit të vendit të vlerësojë se si mund të ndihmojë në këto momente të vështira Turqinë dhe Sirinë. Shprehim solidaritet me qytetarët në Turqi dhe Siri. Europa është gati të ndihmojë në çdo mënyrë, u shpreh në Twitter presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Kryeministri holandez Mark Rutte ka njoftuar se një ekip holandez i kërkim shpëtimit ju bashkua kërkimit të mbijetuarve në Turqi dhe Siri. Në një postim në Twitter, ai ndau gjithashtu ngushëllimet e tij për presidentin e Turqisë Erdogan, duke u shprehur: "Mendimet janë të gjithë viktimat e kësaj fatkeqësie të rëndë natyrore. Ndihma janë dërguar edhe nga Rumania." Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis tha se Greqia gjithashtu ka mobilizuar burimet e saj dhe do të ndihmojë zonat e prekura. Udhëhesit e Serbisë dhe Suedisë kanë premtuar se do të dërgojnë ndihmë në rajon. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, në një postim në Twitter, u shpreh se anëtarët e Aleantës mobilizuan mbështetjen për të ndihmuar Turqinë pas tërmetit. Kancelari Olaf Scholz shprehu dhimbjen e tij për viktimat e tërmetit në Turqi dhe Siri dhe u zotua të dërgojë ndihmë në zonat e prekura. Edhe presidenti Zelenski dhe presidenti rus Vladimir Putin kanë ofruar ndihmën e tyre për zonat e goditura nga tërmeti. Rusia tha se dy avion IL-76 dhe 100 pjesëtar të ekipeve të shpëtimit janë të gatshëm të shkojnë në Turqi.